Mbrojtja e rastit Alfa kërkon nga gjykata përsëritje të rastit, ndërsa ndërkohë ka përgatitur ekspertizë me një ekspert nga Serbia, të cilën do ta dorëzojnë si shtojtës në kërkesën për gjykim që e kanë dorëzuar në gjykatën penale. Drejtori i Qendrës për Forensik në Serbi Nenad Shipka, i cili e ka përgatitur ekspertizën me kërkesë të familjes së të akuzuarve, deklaroi se në bazë të analizës që e ka bërë, me shumë përgjegjësi dëshmon se Agim Islami dhe Rejail Kerimi janë dënuar me prova të paligjshme. Si përfundim më rëndësishëm, me përgjegjësi vërtetoj se Agim Islami dhe Rejail Kerimi janë të gjykuar në bazë të argumenteve të paligjshme përmes një procedure dhe ekspertize me pjesëmarrës pjesëtar policor. Neni 236, paragrafi 2 nga Kodi Penal i Maqedonisë së Veriut, i cili vlen këtu, përmes rregullorëve të qarta që ekspertin nuk duhet të jetë i punësuar bashkë me të dëmtuarin në të njëjtin vend. Me zbatimin e kësaj teknologjie, tha se ka vërtetuar se hija e cila është e iniciuar në atë video nuk është e Agim Islamit. Me përgjegjësi të plotë, tha se Agim Islami nuk gjendet në video incizim dhe nuk ka gjuajtur me armë zjarri ndaj makinës së tipit Mazda, e cila është gjendur në parkingun e Fakultetit të Matematikës. Sipas tij, provat me të cilat i ngarkojnë këta dy djem janë ekspertiza të bëra nga pjesëtarët e policisë, ekspertiza e ADN-s në bisht cigareja dhe tek timoni. Për Islamin nuk ka asnjë provë tjetër. Ndërsa për Kerimin është edhe një dëshmitar i mbrojtur që e pohon se e ka parë. Sipas ishte akuzuarit në këtë rast Ramiz Dautit, për shkak se shteti nuk ka mjete teknike për zbardhjen e videos së këtij rasti, janë detyruar që të marrin ekspert nga Serbia dhe ta punojnë ekspertizën. U kam vërtetuar që ditën kur ka ndodhur rastja, Agimi ka qenë me mua me një tavolinë, kemi qenë prezent bashkë dhe tashti veç më erdhi koha të dëshmohet ajo mbas analizës të cilët e kemi pritur prej shtetit gati 12 vite dhe s'ka mund të ndodhë ajo. Duke mos pas mjete teknike për zbardhjen e videos, tashti unë vetëm pres vërtetimin e asaj që ne kemi deklaruar që 12 vite, tash po bën 13 vite. Avokati Arteni Iseni pret nga gjykata vendim të drejtë dhe mundësim të përsëritjes së këtij procesi gjyqësor. Presim që gjykata shumë shpejt të sjellë një vendim të drejtë, të lejojë përsëritjen e procedurës dhe t'i lirojë të dytë të gjykuarit që të mbrohen në liri. Dhe pastaj, në një procedurë të drejtë të pa anshme, do të dëshmojmë se të dy të denuarit janë të pafajshëm. Kujtojmë se në parkingun e Fakultetit Matematiko-Natyror në Shkup me një breshëri plumbash nga Kalashnikovi më 26 nëntor të 2008-s, ishte vrarë polici shqiptar nga një City Alfa, 38 vjeçari Afrim Arifi, por ishin plagosur edhe dy kolegët e tij Maqedonas, me të cilët kishte qenë në patrull, Sashe Petrovski dhe Edvard Aleksovski. Në prill të vitit 2010, për këtë vrasje me mburgim të përjetshëm, u dënua Rejail Kerimi nga fshati Opaj i Kumanovës dhe Agim Islami nga Shkupi.